shkallë në Itali dhe me atë temperaturë kush. A keni frikë jo, për situatën? Pse? S'kam frikë. Faleminderit. Nga Milano. Nga Milano, ju bën kontrollin në lidhje me koronavirusin atje? Ja. Nuk do bën. As kontroll. Po në punërinas? Po kishte. Çfarë kontrolli? Temperaturës të kokës. Dhe çdo gjë në rregull? Po, sigurisht. A ju kontrolluan në aeroport? Po. Çfarë ju bën? Ha matën temperaturën. Ju vini nga Italia? Po. Në cilë vend? Në Milano, Malpensa. A ju kontrolluan? Po. Çfarë ju bën? A ju kontrolluan tani që erdhën? Çfarë thotë? Nuk ligjojmë me vesh aty. A ju kontrolluan tani në aeroport?